Vi tenker këtë. Arios. Policim të Lorës. Përshëndetje të gjithëve, të mirë që vini në kanalin tim. Unë jam Angela, sot kemi një video speciale me mamkën. Brava kamerës kemi të motrën. Hai. Edhe diku në shtëpi duhet jetë edhe babi. Ku vajti babi? Babi duhet jetë në balkon në duke. Në e rëbën cigare. Thash të bëjt një podcast me mamin. Sepse kam një përshëtyrje që mami është edhe psikolog në zemër. Po ti kishte lindur në periudhën që linda unë mund t'ishte edhe youtubere. Kështu që ju kam dhënë në Instagram një ask që të na bëni pyetje që do ju interesoni të diskutoni. Kështu që po nuk më ndiqni në Instagram, gaboni. Unë po ja u them pastaj juve, shifni e bëni. Do ju ngulen pyetjet në mendjen tuaj pa përgjigje. Po të shikoni në Instagram, do kishit më ndonjë përgjigje. Atëherë, kemi shumë pyetje mami në përgjithësi për fëmirin time, edhe për emigrimin. Do të na thuash si ishte ajo dita kur morët një çantë vendimin të nisemi për në Greqi. Bravo, edhe u nisët, ajo dita që erdhët. Jo, dita që erdhëm ishte një ditë në Ndori. Në Ndor. Po, e vrejntur si janë ditët e në Ndorit. Na përcolli babi im nga Mali, nga Palegu, që është në fshatin tonë, pikalon kufirin për në Greqi. Me Angelën e kish babi në kre, se ishte 2 vjetë e gjysëm, edhe unë një qantë me dy ndresat të ndë, asë një gjëtë tjetër. Kemi shkuar deri në pjesën e kufirit, në i moment filluan të gjuanin, si duket kishin kapur në vënd tjetër, si që është via e kufirit, edhe debatonin me arme me ushtrinë, u trembëm, u fsheja për moment, dërsa u qetësuan të qelluara, pastaj e nisëm rrugën, kaluam në krahun tjetër, aty e lam babin tim. Kaluam krahun tjetër, kishin porositur, kishin paguar një nga fshati jon që punonte me këta grekë taksixhin, e kish paguar e na priste në pjesën tjetër. Zbritëm, na mori taksia, na ka çuar në Kostur, na la aty gjatë ditës, në mbrëmje na kish prirë bileta, na çoi te autobusi. Na futi në një shtëpi të vetë, na kishte tip kuzhina siç i mbajnë në Porobore. Në mbrëmje na çoi te autobusi, më thotë ja ku është autobus, stacioni, ne zini mas gjuas gjë. Ku i presim biletat, ku të futemi, ku dalëm, çfarë them, çfarë mos them, nuk e di si e gjeti anën nga si. Erdhëm. Kaq ishte mërgimi. Ktu na priste Daja, se Daja kishte erdhur para. Kishte gati një vit, edhe tezet, edhe kështu erdhëm edhe ne. Mbaj mend gjatë rrugës, ne rinim të trembur, ti ishe fëmijë nuk kuptoje. Sa ym se nga kishin dorë, kishin filluar të zbukuronin, të vinin dritat nëpër lokale këto. Në Shqipëri atëherë akoma nuk bëheshin zbukurime, siç bëhen tani. Edhe shifje drita sa herë vinim afër lokalesh, shifje drita ngriheshin në këmbë trisi. Shqipëria, neve pushon më se mosa, kishim frikë mosa të gjonte në një që jemi shqiptarinë mësi të trembur, dërsa të arinë në thimë, pa dokumenta, pa gjë. Ti qefi malë që atër e duke shë patriot e flaktë. E nuk e dip se të kishë ngellur kjo në base ku shikonin sport, burat edhe thrisin Shqipëria, gëzoheshin edhe të kishë ngellur fiksim. E sa e shifi një drita e gjërat bukura thrisin Shqipëria. Ja, e pe, ja, pra ndaj e ka marru në Shqiponjë, po. Se janë patriot e vërtet, jo? E kishë në gjë. Edhe, një pyetje bukur që më bërën ishte, kush ishte momenti më i vështirë për ty i prindërimit në përgjithësi? Momenti më i vështirë ishte kur të kam çuar mbrapsh në Shqipëri, që të mbante mami im se fillova punën, s'kisha ku do të lija. Po. Për mua. Po. I pari dhe i dyti kur ikën në Itali që mbarove këtu praktika. Po me ikë janë të dyja. Po. Gjërat më të ndjesia më e vështirë. Më... Okej, okay, haroj si ta shpjegoj. Një tjetër mbaj mend që më duket më kishe thënë që vajte ditë më duket ishte duke hipnigi. Ah, po, atëre ishte vockël shumë, ishte... Atëre, mbaj mend, atë historinë nuk e di pse më ka ngelur ashtu. Po, pse nuk e di këtë histori? Kur ishe e vogël, ta kam thënë, po mbase e ke haruar, ose nuk e di për kë po flasim. Një moment si që ecë një këmbadorazi, kisha vënë ftojnë në tavolinë, edhe kishin edhe gjetet, edhe ishin tharë gjetet. Ti si fëmijë, unë nuk e pata mendjen, të shikoj qarë bërë, do të më gjdoj gjë që kap një fusje në gojë, pute gjetën në ftorit, e pute në gojë, bëjnë të agëltisni edhe... Nuk mund e që ishte, unë bëjte. Ngele aty, shikoj që po skuqesh e po nxiesh, nuk e kuptonja, nuk dhjen qërë të bëjnja që veprimi. U bëra edhe unë nxiva, u preva për vete. E pas të si bërët? Prap më erdi ajo, se kom shqin lartë Rozën dhe ishte infermiere. Si që të pash aty të marë në krajnë, gjitëm lartë me vrapi bjetë derës, i them nuk e di po më mbytë, i them tjetë mira ti ku ashtë Roza. Po e shikon këtë video, e ke jetën nga Roza, të dytë. Edhe të mori, e futi gishtin, e saj të futi derë në kurmas, e të nëzori gjetën. Wow. Unë nuk e bëja do të për shumë vlatë veprim, se më duke si kur unë do të mbysë një aty po të bëja një ashtë veprim, vetë, si nuk e bëja do. Ajo që kishë bërë dhe punë e infermier, në to shta ishte me fort. Sot prindrit, ata që janë të përgatitur, ose kushe ka menduar që më përpara, bëjnë
mësime, nuk e di si quhen mësime për ndihmat e para në përgjithësi për mbytje. Shikoj, për zemër, kjo se kam parë ndihma kur mbytesh me bukë, me kështu që të kapën ose të vënë një karige të shtrëngojnë që të dalë. Gjethja nuk dilte me këtë mënyrë. Edhe bravo i qoftë, edhe isha me fat që e kishim rozën aty që të shpëtoi se mbarova edhe unë atë moment. Nuk e di si i kam ngjitur shkallët. Si i kam ngjitur shkallët, nuk e ke ide, isha edhe unë të pikonja. E shqyr ishte edhe roza në shtëpi. E shqyr ishte në shtëpi, bravo. Si do kishin një motor kaq të bukur sa unë. O, po më pyesën, apo e kemi diskutuar, se s'mbaj mend çka kemi diskutuar, të diskutojmë për tabun e virgjërisë që ekziston në Shqipëri mos thua jo. Ekziston në Shqipëri. Mendimi im është që është gabim. Kur rritet njeriu si mashkulli, hormonet në trup veprojnë një lloj në të dy palët. Vjen momenti që ka nevojë trupi për çdo gjë. Nuk flasim që do nisesh ti të shkosh me dikë thjesht se kështu ta thar hormonin për momentin fjala vjen. Ndjen diçka për një njeri, po nuk jam me atë mendimin që u lidhe me një njeri, duhet t'i vesh kushte prit derisa të martohemi. Trup ka njëri, trup ka tjetri, mbi të gjitha është mendja. Ti përshtatet njëri tjetrit nëse njerëzit arrinë që i përshtaten edhe ndihen mirë njëri me tjetrin. Do vazhdojnë nëse shikojnë që deri diku edhe stop nuk se do kohë që të njihesh me njerin, po atje nuk është që veri kushte njërit apo tjetrit. Ne në përgjithësi në familjen tonë nuk e kemi këtë kushet, nuk e kemi parapatur këtë si gjë, po e kuptoj që në shumë familje shqiptare ekziston ky si mentalitet, por është normale se ka ngelur se janë vite të tëra që ashtu është krijuar jeta edhe dikur ishte më tepër turpi ishte sepse nga fukarella ku nga shumë gjëra ndodhnin ato që bobo do ngelë çupa në shtëpi ose bobo gjithë një femra ka qenë ndrydhur në të gjitha drejtimet. Mirë, po ec koha edhe duhet të kuptosh si e ti jetën e ke si ti që je mashkull e jetoj edhe unë jam femër. Pse duhet unë çdo gjë e ke me frikë? Po ti isha shumë ti ishte një lloj. Ti ishe virgjër edhe mashkulli. Derisa të martoj, mos bënte asgjë me asnjë. Për çfarë arsye mashkulli duhet të shkojë ku të doje me këtë dojë? E të kaloj mirë, të ndihet mirë edhe femra duhet gjithnjë me frikë, me turp. Me frikë, mos bëj asgjë, mos bëj asgjë. Është prap mentaliteti varfër që kemi edhe e kanë të gjitha shtetet që kanë ngelur me atë lloj mentalitetit, domethënë Ballkanet e kanë shumë, e kanë mjaftuar shumë jashtë shtetit. Nuk besoj që bëhet ai shumë abet për këto gjërat. Në vende si vende më të India, avancuar. Ku e di una, njërën tjetrën ekzistojnë. Pastaj janë edhe vende të tjera si janë tribu afrikane. Njerëzit jetojnë pa shtëpi, jetojnë të zhveshur, si femrat, si gratë. Edhe ajo është si femrat si meshkujt. Si femrat si meshkujt. Femrat e gratë njëjtë. E jetojnë të zhveshur edhe nuk është turp edhe është gjëja normale ose ka sepse, tribu. Sepse kështu është e ka bërë Zoti këtë njerëz, kështu është krijesa e një mashkulli edhe kështu është krijesa e një femër. Mirë, po kur hyn ajo diallëzia në tru të njerëzit. Po ka tribu ku femrat kanë më shumë se një burra, edhe kjo është normale, edhe nuk është turp. E nuk janë të martuar, janë tribu, e kuptoni, nuk po them që duhet të themi mbrapa te tribut. Po sot një njerëz ka këtë gjë, është problemi i atij personit. Po ti je një vajzë që bën këtë pyetjen edhe një të ka thë pyetur, po je e virgjër, e sepse për ndryshe nuk të merë seriozisht njërën tjetërën, duhet të di që nuk e ti asin loj problemi, e ka i atë loj problemi, edhe mirë do jetë ti rim larg këture personave, sepse po kam problem në këte gjë, do kem probleme në shumë abetet të tjera që nesër pas nesër mund të të nëzim jetën. Unë besoj që e në Shqipëri shumë vajza sot nuk e përjetojnë me këte gjëmba se në vende më të mbyllura ose në fshatra po, sepse ekziston gjykimi tepër. Para gjykimit. Dikur edhe përdorit të shikonin me një mashkull, thoshin bo, çau bë, bravo, vetëm që të shikon ja, me një mashkull, do të thënë direkt çfarë bëre jo me të. Dikush të mirë të virgjërin duhet të martohesh me atë ose ka, ose do ngjeleshë në dercës të mirë të njëri tjetër. Do të thënë ti mund të martohesh edhe të ndahesh, çfarë do të thënë? Po, bravo. Ja këto bën fëmijë edhe ndahesh. Çfarë do të thënë ky si muhabet tani? Nuk përshtatesh me njëri, do ndahesh, apo për momentin që jeton me atë njëri, jeton me atë njëri, ndihesh mirë, do bësh çfarë të do qefi ty të bësh. Kam një pyetje shumë të bukur. Ku aty je sa më e serioze? Sinqert mundesh. Çfarë mendimi kishe kur dëgjove për Clyde-in për herë të parë? Do ishte shumë fani. Nuk e prisja, një herë nuk e prisja, sepse mendoja që thjesht u njohën për një moment, pim një kafe me kushërinjtë dhe kaq ishte, domethënë, një takim i thjeshtë. Edhe nuk e mendoja që mund të bënte diçka më tepër. Kur ma tha nuk më pëlqeu si ide fare. Në radhë të parë të them drejtën e desha që ta kishte burrin më të gjatë. Kërkesat e gjëra. Gjëra që ndoshta janë budalliqe, po ndonjëherë të gjithë kemi ato problemet tona në trut tona. Unë gjithnjë kam patur atë që më pëlqente një çift kur e shikoja burrin të ishte pak më gjatë nga gruaja. Nuk më pëlqen një çift, thjesht estetika në syrin tim, në mendjen time, çdo thotë ajo. Çdo njeri ka drejt. Nëse, pastaj sepse ishim kru
prushti një herë. Edhe shumë herë, domethënë kjo ishte më ajo më kryesorja që nuk më triqte. Kishim bërë një herë prushti se kunata ime është nusja e dajës së Klajtit. Kisha dëgjuar shumë herë raste që bëhet një çiftiri, kanë një problem ky çift, i transmetohet dashi pa dashi duke dëgjuar edhe njëra palë edhe tjetra, edhe largohet edhe me dajën e me atë se normal që po ke një problem në debat thon nuk sillet mirë vajza jote me burrin apo me vjerin apo me vjerën apo sidoqoftë. E do filloj të më mbaje kokën me një anë mua daja i Klajtit edhe mua që nëse ishin çift nuk do kishim asgjë me atë. Domethënë hyn një tretë në mes që bëhet shkak sidomos për në shqiptarët për mbajtje kokë me një anë. Kështu që në fillim nuk deshe. Kjo ishte. Kështu që nuk deshe. Nuk deshte. Pastaj ndrova mendjen. Po kur e pash që kjo isha që dashuruar edhe e lumtur. Ashtu se po të pëlqen ty. Edhe motra ime në fillim me pyesi thoshte unë. Jo, kur? Po. Kur nuk ti kishte treguar edhe denjë gjë që të thosh? Sire, unë që në fillim ta thash. Hajde ta prisja këtë gjë. Jo, jo, nuk... Unë ta thash që në fillim për Klajdin, nuk e se të thash... Jo. Ma tha që në fillim... Që jemi lidur, ja thash që u lidhe, po flasëm. Jo që u lidhe, po nuk tregove që të... Të pëlqen apo po të që të trohoqi ky njeri kur nuk të tregon para se të lidheshe që të trohoqi. Sa gjëra i mbajnë për vete njerëz. Po. Kemi gjëra që mbajnë për nuk vete. Nuk tregove ndonjë entuziazëm, ndonjë kështu. Po. Prandaj erdhi i papritur ti. Po nëse nuk më pyet njeri mua, edhe mirë bën, edhe ti je mirë, ti je të lumtur të gjithë, edhe unë ndihem shumë më mirë kur e shikoj vajzën. Se fillimisht edhe unë kur ma tha është në rregull, po ti je djalë mirë, po i lemë njëan të gjitha këto. Po që se ndihesh mirë, shikoje mos u nxito, mos. Nuk i thash mos u lidh, pavarësisht se unë nuk duaj. Tash, për këto arsye. Në qoftë se ti do, shikoje, diskutoje, mendoje mirë dhe pastaj kur e pashi ishte mirë, ndjeje lumtur edhe ato i thash në rregull. Jepi, vazhdo. Liria që duhet t'i japin prindrit fëmijës, më pyetën për prindrit që janë strikt, edhe deri çfarë lloj lirie duhet t'i japim fëmijëve. Si e mendon ti? Është më mirë të jemi strikt apo jo strikt? E në përgjithësi faza e adoleshencës, po e shoh që keni shumë probleme fazën e adoleshencës, edhe unë mendoj që po të kesh fëmijë faza e adoleshencës është më e keqja. Të shkallon aty. Atje ti ke humbur çdo lloj gjëje që të kanë dhënë prindrit, nuk ekziston. Aty ti si njeri, si personalitet fillon të futet brenda në trupa joj protestë. Ajo e unë jam i madh. Do bëj çfarë dua. Do bëj çfarë të dua, di më mirë. Juve si prindër nuk jeni qenë strikt. Jo, jo. Nuk është se më thoshe bëj çfarë të duash. Po, nuk është lehtë edhe për prindrin. E di që të mos jetë strikt, se kur është një moment që e di që fëmia këtu mund të shkasë, mund të bëhet një gabim që t'i ngelet për gjithë jetën, është çike vështirë, po e di edhe atë mënyrën se si do reagoj fëmia nëse ti je strikt. Mirë është që të flasim me fëmijët shumë, ti tregojmë të mirën edhe të keqen, por jo ti jemi strikt. Ti lem pak më të lirë, jo pak, unë i kam lënë mjaft të lirshme, po duke folur shumë, duke të reguar të mirë në të keqen edhe me Angele, gjithë një me fëmijën e parë, nuk je aqe përgatitur edhe je me trembur. Angela dilte më radhi jashtë, do e linja të dilte të vini në klab, me shoqet fjalla vjen. Do rije pa gjumë deri në orën që të gjojnja portën që të hapet, e shifnja yri edhe pastaj flija pshëm, më të rije edhe unë si kur isha në klab. Mirë po nuk i thoshe mos shko, shko, kujdes qarë do pish, kujdes me këtë do pini, me këtë do rini, me këtë do shoqërohesh, doja ta dija me këtë do ishte, me këtë shoqëri. Që edhe një diçka të ndodhte, ira bateria, telefoni, ndodhin diçka të diku të drejtohem të pyes. Domethënë nuk më pëlqen ajo që bëjnë në disa familje. Mos shko këtu, mos shko atje, sa jeni familjen time dorish këtu, ka këto rregulla familja dhe nëse nuk i përjeton në këtë moshë të vogël, edhe ato argëtimet, kur të bëhesh me familje është pak më vështirë ti përjetosh disa gjëra që e duan kohën e vetë, momentin e vet. Thjesht kjo ti tregosh fëmijën të mirë në të keqen. Jo të egzagjerojnë gjërat, çdo gjë me metro. Jo të më thuash ti për natën dua të shkoj në klub apo në buzuke, se çdo gjë ka duhet ta dish jeta është kjo. Ka edhe punë shtëpia, ka edhe mësime. Se mirë do ishte që për natë iknim në klub, por nuk bëhet ajo. Çdo gjë me metro për mendimin tim. Mbaj mend një natë nuk e di, isha në klasën e 7, le ta themi me të Shqipërisë, që do dilnim në escape, edhe më kishte thënë për shembull të kthejmë në orën 10, e thosha, "Ej, do kthejmë në 10, super." Mirë, ishe më dukesh, po pra e vogël ishte. Vogël ishin. Ata po të kthejmë. Erdhe para që fillove të dilje, të lejoj të dalësh. Po, por nuk ishte. Nuk më linte të dal. Më vin dihet që do më vinte disa kushte, disa orare. Do me thani edhe orar fikse, da jo sëmë pëlqeni të në 9 dhe vajti 91 minutë nuk ta hap derën. Do vej 9:30, do vej edhe 10. Ti është brenda një kufiri. Dëgjojnë se thotë shumë mirë. Ka funksionuar ajo që ka bërë. Nuk e di se ka bërë, po ka funksionuar ajo që ka bërë. Është vërtet kjo. Dihemi edhe ne që duhet ta kuptoni edhe juve mosha më e re. Më e re që edhe ne nuk është se duam shumica e prindërve që të jemi strikt për të keqen tuaj. Mundohemi
si diçka që e mban të mbyllur edhe thua unë do e ruaj këtë lulen këtu brenda që të rritet, por nëse ajo do të marrë ajër oksigjen më tepër do vishket këtu, do vishket këtu brenda. Duhet zogu të hap krahët e veta e të fluturoj. Prindërimi në përgjithësi më duket që është gjëja më e vështirë që mund të bësh në jetën tënde, domethënë mund të ndërtosh çdo gjë, mund të ndërtosh një mega biznes luksi njërin tjetër, më duket më kollaj sesa ti jesh një prindër. Muam duket shumë e vështirë si punë. Është e vështirë, po jo e paarritshme. Edhe ti jesh një prindër, ti jesh një prindër i mirë. Po, sepse ti jesh prindër nuk do shumë. E bën të gjithë. Domethënë të bësh një fëmijë edhe pastaj quhesh mamë, bab, këtë din ta bën të gjithë, nuk është shumë e vështirë. Po pastaj ti jesh i mirë, po është shumë e vështirë. Edhe sa më shumë rritem e flas me njerëz, kuptoj sa të mirë janë prindrit e mi. Nuk e them se janë prindrit e mi, e them sepse vërtet kam folur me njerëz që prindri mund të ketë bërë keq në shumë aspekte. Jo keq me dashje. Bravo, atë desha të po, plotsoj. Bravo, keq pa dashje. Asnjëherë prindri, asnjë prindër nuk është i keq. Nuk është e vërtetë. Nëse ka i prindër të këqij nga Joan, ka, janë raste më të ralla, po ka prindër të këqij sa të duash, që bëjnë fenomene. Ka disa fenomena të ralla që janë të sumur mendërisht, pastaj është tjetër muhabet ai. Una gjithmonë kur flas me njerëzit i them ato që un kam përjetuar duke u rritur me prindrit e mi, më thonë që wow, je njeriu më me fat që kemi njohur, për shembull. Jo, më me fat, nuk është se vetëm prindrit e mi e kanë bërë këtë gjë. Por nuk është që kollaj. Po ta thoshe që çfarë që thej që me Angelën gjithmonë se isha e para, lexova një gjë e do të më thosh po është vërtet. Thoshte me fëmijën e parë rritemi, ndërsa fëmijën e dytë e rrisim. Po rritemi edhe ne, prandaj po them se ne ishim fëmijë për veten, nuk kishim as libra të lexonim, të thuash se kisha thjesht domethënë unë lidhja me jetën time shumë gjëra, që çfarë dëshira kisha unë në moshën tënde. Edhe nuk më pëlqente të më ndalonte mami im. Domethënë kështu funksionova unë në përgjithësi, oh. Ose jam unë njeriu i përkryer se ka edhe shumë prindër të tjerë dhe që janë edhe më të mirë dhe kanë arritur më shumë rezultate ndoshta me fëmijë. Unë funksionova kështu që çfarë më pëlqente mua të bëja, edhe nuk më lejonin për shembull, edhe nuk do më pëlqente t'ia bëj edhe unë fëmijëve atë që nuk më lejonin. Flisni sa më shumë me fëmijën. Jo flisni ama ti detyroni. Mos bëj këtë, se kështu është kjo. Po duke i treguar historira të ndryshme, mesë do me thënë që fëmija të kuptojë që ka ndodhur kjo, nga kjo vjen kjo, po në përmjet një historie që të ka ndodhur ose i ke dëgjuar diku, se është ndryshme të thuar do të shkosh aty në lokal ty, edhe mos pi se do të të hedhin ato bëjnë atë bomba dhe edhe në gjërat të ndryshme. Nuk do të dëgjojë. Po thash, dëgjova ishi fëmi në spital sot. Për këtë arsye u shtrua spital. Do me thënë, më shumë janë këllit këshu. Tani po kuptoj me këtë mënyrë. Eliana, shifi po është rekamera, remotra? 25 minuta. Kemi që po filmojnë. Në drejt që ta edhe ty së të mbyllet më keqë se unje. Po, kjo pyetja po ta bëj ty, sepse ju jeni njerëzit që njohë që keni kursyer shumë në përgjithësi në jetën tuaj, keni kursuar shumë. Prindërit e mi po ju them, një kinemas kanë vajtur, një kafe nuk e pini një ashtë, lere një qarë shikoni juve këto vitet e fundit. Më përpara deri shumë vonë, mami aman, do me them deri sa unë isha e madhe, e benit këtë gjë. Nuk po them që benit gabim, e kuptoj pse benit e të gjitha, por më pyet një gocë, në këtë kohë ja vlen të kursesh lek? Jemi çift i ri në Greqi dhe duam të blejmë shtëpi. Jo, nuk ja vlen të kursesh lek. Duhet të jetosh normal, të mos shpërdorosh, jo të kursesh. Jam me mendimin mos shpërdoro gjëra që janë jashtë nevojave, thjesht marr gjëra për çef kot. Kam 10 fustane të marrë një të 11, siç bën çupa ime, mbase edhe unë, se edhe unë jam pak e fiksuar pas këtyre. Nëse ti nis një hap një familje, edhe do të blesh një shtëpi, do marrësh një kredi. Gjithnjë çdo gjë shkon në bazë sa ke këmbësh tri organin ton. Do vesh një rregull, fut kaq, haj do kaloj nëpër kredin, pak a shumë e dim sa do muaj që të dal shtëpia, edhe ato që ngelen do lesh për mendimin tim. Edhe diçka më njanë se gjithnjë në jetë ndodh një sëmundje diçka. Duhet kryesori jashtë të kesh diçka për një rast, një moment të vështirë, për një sëmundje, për një diçka, mos rish atë moment të vraposh, të trokasësh derë më derë, më jep mua të pagoj doktorin. Edhe të tjera të dal një herë do dal për kafe. Javës tjetër do shkoj në një klub, javës tjetër diçka tjetër. Motra për shembull, ka kredin për shtëpinë? Po. Por në atë kursimin që theti që po më ndodhi diçka, motra nuk e ka bër, nuk kursen brenda në muaj për atë, sepse jep në një insurance. Në një asiguracion. Dakor. Nëse bën. Dakor, nëse ti bën është e njëjta gjë. Asgjë për shembull, nuk ngjelet asgjë në shtëpi. Je dakord me këtë? Jam dakord me këtë. Po kur themi asgjë, prap nuk jam në asgjë asgjë. E shikon, po asnjëherë që ti jesh në shtëpi, se derisa të vesh ti tek ajo shoqata, prap duhet të kesh një lekë. Ajo shoqata do kohë të bëj dokumentat. 1000, 2000 euro të paktën me një anë, se këtu doktorët vete edhe të thot 300 euro të bën një...
Na ishte fikur kamera e kameramanit, do ngjelet pa punë, sepse do e heq nga puna tani, nuk e kishte parë, kështu që e di pak a shumë ku ngjelen, por nuk mbaj mend çfarë tham pastaj. Nëse ideja është që prindrit e mi kanë bërë ekstrem kursim gjithë jetën e tyre, sepse vinin edhe nga i mentaliteti varfër që nuk ishin shumë gjëra, i mungonin shumë gjëra, edhe nuk deshin nesër pas nesër ti mungojnë fëmijëve të tyre, nuk dinin kujt të shkojnë ti trokasën, kishin edhe atë mendimin që do vim në Greqi të bëjmë 2 lekë të kthehemi në Shqipëri, të bëjmë diçka më ndryshe, por sot për sot si janë gjërat, mirash mos keni frikë të mirni kredi, mos prisni të mblidhni lekë që të blini një shtëpi, se juve duhet të mendoni që të gjitha ato lekët që ti ja jep për qeranjen njeriu tjetër, do mund t'i jepje për shtëpinë tënde. Edhe po mori një kredi, nuk ka kaq e frikshme. E shoh që ne shqiptarët e kemi shumë frikë të pjesë, por nuk ka kaq e frikshme. Jo, nuk është se kemi frikë. Ne nuk e bënim atë se ishim gjithnjëme me mendimin që do kthehemi mbrapsht të mbledhim një punë. Po po ti ishe në Shqipëri do mirje kredi apo edhe në Shqipëri do prisje? Po të kisha punë do mirje, po s'kisha punë nuk mirje. Po mirë, po s'kisha punë tani. Po të kisha jo vetëm Shqipëri, unë edhe këtu. Që kur ke qenë ti e vogël pa lindur e Leanën, i kam thënë gazet marrëm kredi të blem shtëpi. Edhe nuk pranoi se thashë dua unë këtë shtëpi këtu. Greku nesër do na përzer. Sot na mban me karta edhe nesër na thot çau ik, pse ku do e lë unë shtëpinë aty këtu? Do shesësh. E nuk e dini ma mund të shisni, mund bënim veprime apo jo. Kishit frikën e komunizmit. Ishte ajo frika, jo e komunizmit, se këta kshu janë sill me ne në përgjithësi gjithnjë. Ku na kanë mbajtur, ku na kanë përzen. Ku ti japën karta, ku gjejnë një pretekst të vogël, mas keshë diçka edhe thon s'ke drejt marrësh karta. Hyri babi nga balkoni tani, mbas kaq orëve. Por si bet për të ngrënë. Të kurseni me metro, jo në ekstrem. Të kursesh si kemi kursuar ne për shembull. Ne nuk shkonim në fillim, jo, shkonim në plazh, por një të shtunë të diel vet, jo të mbyllnim një javë për shembull për hotele. Ikin vitet edhe janë gjëra që e di kush është hera e parë që un mbaj mend të kemi vajtur në plazh si familje për mua në kujtimet e mia, që vajtim njërë në Durrës. Atëre është. Imagjinoj që sa un që nuk mbaj mend, ajo më ka ngelur në mend, e kishim vajtur në plazh në Durrës, thosha në hotel, do jemi të pasur ne që kemi erdhur në hotel mendoja. Kemi lek tani, kemi se ka për veten. Ishte 10 vjeç atëherë. Ka qenë më keq. Gjithmonë te jeta ime, besoja që ishim të varfër, po të tipit nuk kishim të hanim, sepse sepse gjithmonë kur shkoja për shembull në supermarket, më thoshte mami, "Jo, nuk e kemi nevojë këtë, se pastaj do ngjelemi pa lek." Edhe unë kisha të mendje ime që nuk kemi të hajmë. Për gjëra ekstreme, jo për gjëra ushqimi si ka munguar ndonjëherë. Po, ti këtë si fëmijë që të mos mirja unë shumë gjëra, shumë udhëvi që çokoladë gjëra të mos mirja. Se i kaloi kjo që urit vetëm me çokoladë edhe me patatake edhe nuk fuste asnjë lloj ushqimi në gojë. Nuk doja të mësohesh edhe ti. Unë mendoja shkojmë në shkollë edhe ndjesha sikur vërtet nuk kishim të hanim ne, sikur nesër pas nesër do gjelemi pa shtëpi. Ishte gjithmonë që numëroj lekët një nga një, mos kërkoj mamit, pastaj shkoja mirë një gjë në Kilikio. Una nuk mirja në Kilikio. Unë nuk mirja. Kur ishte ti nuk ishte. Jo, kishte. Kishte edhe në dimotiko, kishte edhe në gjimnazi, unë s'ka marr kurrë, mbaj mend që nuk ka marr asnjëherë. O do mira do jetos me vete, po që unë nuk mirja në shkollë, po e mbaj mend. Unë zgjohesha në mëngjes, pija një gotë çumës gjithmonë, e pastaj kur kthesha në shtëpi do rihaja, nuk mirja në shkollë asnjë ushqim. E tani kur e mendoj them, ikja në shkollë gjithë ato orë, pa marr ushqim me vete, pa asgjëria. Ti ndjeje të turpshme të që të marrësh bunga shtëpia? Po, e ndjeja. Të duket që do ishe ofenduar po ta kishe ushqimin. Po. Kur unë punoj një anë gjithë këto greke që ishin shumë përpara nga ne, edhe të gjithë fëmijët merrin tos nga shtëpia. Unë nuk i kërkoja prindërve lekë që të marr diçka në shkollë, e shikoja kursimin që bënin edhe ndjesha sikur po i do i mirja mundin në atë moment. E kuptonin çfarë po ju them, duke që ishte diçka luksi, ti kërkoj lekë të blen në shkollë. Edhe nuk mirja me vetë ushim se kisha atë, ju kam folur edhe herë të tjera në videot e mia të bullizmit të emigrantit, gjë që Elana se ka kaluar për shembull se kishin kaluar vitet, unë si shqiptare më shikonin ndryshe e më dukeshi që po të sillja ushqim nga shtëpia ndërsa ta blinin të gjithë, do dukeshi sikur unë jam e varfër. Edhe vetë ndihesha sikur jam e varfër në krahasim me ata, e thosha, nuk do marr fare ta ha, do them kam ngren, do haj edhe ç'o të më thonë. E do ripa ngren ti. Bravo. Po doni të blini shtëpi e nuk keni lekë, mirëni një kredi. Është zgjidhja më e mirë. Është zgjidhja më e mirë. Mos kurseni për futini edhe gjera. Një asiguracion të ajo kredia për po tu doj shtëpia, po ta vodën shtëpin, po vdiqe, po ngelej paralizuar, po një janë futur te kjo faza tani jetës time se me Kledin po bëjmë këto asiguracione. E di
dini që Klajdi është gjithmonë rrugëve, edhe larg qoft nuk e dihet jetës çfarë mund të ndodh. Klajdi mendon si do e leun këtë grua pastaj me një shtëpi, një kredi kaq të madhe, të ketë të mbaje, po do kemë një fëmijë nesër pas nesër. Çfarë do bëj ky njeri? Ose po i ka una. Bëjni edhe këto gjërat, edhe në këto siguracionet fusni edhe gjërat e shëndetit, vizitat, spitale, doktoret. Po vajte një udhtim, për shembull ti në New York, edhe u çmura atje, thyeve një kranë, një kamp, thyeve qafën. Çfarë do bësh atje? Nuk ke falas spitalet, atje duhet të paguash qymet e kokës, po nuk ke një siguracion, çfarë do bësh? Kështu që futuni pak këtë muhabetit, se nuk është e vështirë. Thjesht gjeni kompaninë e duhur që ju përshtatet edhe bëjeni. Provojeni. E po nuk ecë mirë, e po u ndat. E shisni këtë shtëpi. Mbarovi. Nuk erdhi fundi botë. Do i përgjigjem njerun që sjam prindër. Pse prindrin japën kaq shumë presion tek fëmijët për të qenë perfekt? U mendoj që është ajo egoja që flet brenda personit, ndjen që këtë gjën, këtë fëmijën e ke krijuar ti, është e jotja, edhe kjo të reprezenton ty. Edhe thua, po ky do jetë perfekt, atëherë kam bërë edhe unë punën perfekte, kështu që do i marr edhe unë meritat për këtë gjën që është ndodhur këtu. Ndërsa po ky fëmia dështovi, domethënë që kam dështuar edhe unë, duke lidhur gjithmonë fëmijën me veten tënde. Ndërsa njerëzit nuk kuptojnë që ti mund ta ndihmosh fëmijën, ti mund ta formosh fëmijën, po deri diku që aty e tutje fëmia ka personalitet, edhe çfarë sukses për fëmijën tënde pasi nuk është edhe për ty. Kështu që duhet të bësh fokus te lumturia e kësaj fëmie. Domethënë gabimi që neve bëjmë në përgjithësi, unë mendoj, po them përsëri se sjam prindër, që nuk bëjmë fokus që ky fëmia të jetë i lumtur, edhe lumturia e këtij fëmie mund të mos jetë ajo që është edhe për mua. Mami ime për shembull nuk arriti të studiojë, nuk i dha kjo mundësi, kështu që gjithë jetën e vet e shmunduar që kur ishim të vogla të thotë studioni, shkoni në universitet, bëjeni këtë, bëjeni atë. Edhe e kuptoj pse e thotë, se thotë unë sot po bëj një punë që është e lodhshme fizikisht, që nuk do desha ta bëj edhe fëmia ime këtë punë. Kështu që hëngra unë dru nga jeta, edhe brenda këtij druri që hëngra gjithë këtyre sakrificave që bëra unë, të mundojmë të shpëtoj këto dy fëmijët, që mos bëjnë të njëjtat sakrifica me mua. Po, kjo është për jo ajo. Po, që the që dua që aty do duket puna ime që kam bërë me ty. Po të them, prit. Po, mundojmë të jeni perfekt, se sa më perfekt je, do jetë më mirë të ecësh në jetë, më lehtë për ty të ecësh në jetë. Po, deri aty jam dakord. Por pastaj, ka prindri që të thonë dua të bësh, si s'bën avokate, vlla ose doktoresh. Edhe ti thon nuk dua të bëj, më thot jo, po ti ajo do bëj, se fëmia ime nuk mund të jetë më poshtë doktori. Edhe atje flet egoja, e kupton. E, ato janë gjëra të eksagjeruara, edhe shumë njerëz e kanë atë egoizmin nga brenda. Atë po them. Krenaria smurësh, pastaj. Mua si karakter, si tip, nuk më ka pëlqyer asnjëherë, as njerëzit më ndjejmë dhënë, as njerëzit që ofendojnë një person sepse unë jam afendiko edhe ti je pronar, do me thënë afendiko. Be pronari edhe ti je puntori im edhe të ofendoj, do me thënë i kam vlerësuar ata njerëz që të shikojnë e të vlerësojnë si njeri për çfarë logjike ke ti edhe si sillesh ti apo anasjellças edhe ai me ty. Nuk e vlerësoj njeriu se ka lek edhe të them që ky është i përkryer. Motra, për çfarë të kritikon më shpesh mami jot që ta thot shpesh? Më shpesh që të hash ushqim, se më duket se je dobët gjithnjë. E gjithnjë e ke patur që vogël që nuk hajnje. E të shoh të dobët edhe them, çu pa ngort për të ngrënë, gatuaj, bëj. Edhe mos prish shumë lek. Prish shumë lek. Jo, më nuk prish, po thjesht ta them se kam mall se po sta thash, do ta harrosh. Po ma prish shumë lek. Un mirë menaxhoj lekun. Ai tjetër muhabet që s'kam se me shtëpi nuk të lej shtëpia të kesh lek, nuk të ngelen lek më nën kur ke shtëpi. Derisa ta marr pak veten. Pastaj e di si të leku. Vu, një shkëndreshkë. Ne bënim dy shkëti do e bësh tresh. Un tre do e bëj. Do shoh. Nuk e di se i gjatë ka dalë ky podcast, por mendoj që ka erdhur momenti ta mbyll, sepse ka vetur Evone dhe neve jemi mbledhur të gjithë në sallone, po presim momentin që do mbyllet kjo kamera që tikëm të hajmë. Kështu që mami faleminderit shumë. Më nderqofsh. Neve do shihemi si gjithmonë. Të vitë radhës. Mua.